shëndetje për ju shikues të dashur. Sigurisht po e pyesni veten sa herët çka më ka shku në mendje me provu. E drejtën më ju tregu, unë Besartin e këm kontaktu. Bëhet fjala për Besart Gashin, i cili është një artist që bën art në dru. Për çfarë arti bëhet fjalë, sigurisht ju do ta kuptoni bashkë me mua dhe së bashku do ta kuptojmë se ama deshte heq në këtë sfidë të radhës. Unë ju ftoj ta ndjekim dhe të shohim se si kalova bashkë me Besartin dhe me sfidën e radhës. Profesioni tillë pa dyshim që është art e unë sot gjitha mundësinë dhe rastin dhe erdha në konakën këtu të Besartit me taku edhe me pa se qysh është kalu, po edhe me mësu ma shumë mbi artin që është urbo, unë e mishë të gjitha e mdej që pranuve, fillimisht me bu në intervjiste dhe me graviru diçka sot live këtu për vetë intervjiste. Mirë se keni ardhur, mirë se keni ardhur, është kënaqësi me pasë prezent në konakën tim, në punëtorinë time, gazetar si që një. Sidomos në emisionin me boni punim për emisionin tuaj mjaft të qelluar. Mu me tregu drejt përveç se të kam punë emisione, më rastisi me xhetën në Facebook edhe me pa punime shumë. Shumëta që i ke bu si kja dhe mjashoret, po dhe të tjera që sigurisht tash nuk i ki këtu sepse i kanë marrë ata që i kanë kërku, po sigurisht është knatësi kur njerëz e respektojnë punën që e bënë edhe të vlerësojnë për këto. Po, është një pjesë e vogël e punimet mija që këmë punu gjatë karriere e seme. Ka deshte zoti që kam një profesion t'il dhe mënuhëm me punu për këta njerës që kanë bënë shumë, që nësat të bënë këtë intervjistë të lirë dhe prezat e rritë rritën të lirë në këtë vend. Punime janë disa prej tyne, por shumicën e raste punoj me porosi dhe për fatë kesh shumica e tyne nuk janë në këtë prezente, po janë në klienta, në ata ardhdashës të cilët e dojnë punën time dhe e vlerësojnë. Jona, prej këtyre të fundit që është, më duhet ke ajo i sabuletinet cilën e kesh unë në Zvicër, nëse s'ga bëj. Sot ka morë kuth se ke, sa metra ke e madha ajo? Dimensionet e asaj janë 2.30 me 1.30. Aja është me motivet e lidhese të Prizrenit. Po. Është kryeroj Isa Boletini me disa shok ti të bashkë luftetar. Këm pas fatin të punoj 3 herë me radhët. Të njëjtën? Të njëjtën. Me malsinë njëjtë? Malsinë njëjtë, malsinë njëjtë. Por një ndërtyre është në Zvicër, në qytetin San, e cila është në një ekspozitë atje dhe nuk ka çmim, nuk shitet, ajo është vetëm për me pa zvicëran e njerëz ardhash se vizitojnë vendin. Që vizitojnë vendin me pa çfarë punimi është dhe që si është punim. Sot më ku me punu një punim t'il, ai që ke dy me sa, ty e diska? 30 me 30 cm. Po ai varsisht prej kohës edhe çfarë emocione kam, apo kuptoj. Kjo punë don shumë përkushtim, po kryesisht punohet për 2 javë. Kryesisht për 2 javë. Të merr kohë shumë gjatë ditës, 2 javë për gjatë gjithë ditës apo me orë? Jo, sigurisht lodhesh, nuk mundesh të ankohen me punën të. Normale. Punën time e zhvilloj pa orar. Pa orar, mundohet që të ditën jam në teren. Në teren të shfrëndoj porosi ose diçka tjetër ngjashme. Po në mbrëmje punoj, nuk shikoj kur ose sa është ora. Përveç që merresh me këtë art veçantë, cilët është si lloj gravirimi, po nuk e ka në emën se je vetmi që e bën. Ke dashur edhe me patentu, po është kaq e pamundshme sepse nuk keni shumë me cilësu si një art veçantë, në emër ndryshe. Po është interesant lloj artit, është i punuar me dalt, por hynte grafika më shumë. Okay. Po skulptur nuk është,
kushti punu me dalë, dhe me thonë nuk ka emën, nuk di si ta quaj këtë lajtartit, po me patentu, më kanë premtu tash ministria që do ta patentojmë, jam të vazhdu në drejtim. Në të procedura. Cila ka qenë punimi më i madh që ke bua, është ai Adem Jasharit me plumba, apo ke pas edhe të tjera? Punimi më i madh është i heroit Agim Ramadani, Katanës. Është i punuar me dimensione 5 metra me 7 metra, do të thonë 276,138 fyshek, me gjuhë fyshekëve. Ki gjithë zëllato dhe atë. Fyshekë furnizuar nga prej fyshekës, prej poligonëve private, prej policisë të Kosovës. Do më thonë, të janë gëzhoja, janë është material shpenzus dhe nuk e kam problem për të. Okej, do më thonë, nuk paske jek shumë për mi zi. Që ka desht përkushtim shumë madhe, punë angazhim për mi e siguru ato, se është numër bajegje shumë i madhe, po me vëllnet mirë dhe janë siguru. Përveç kësoj, tash kam fillu njerëzit dhe me kërku prej teje këto pasqyret, këto punimet me dorë, këto lulet, edhe shumë tjera cilat kom hasë mi po në fotografite shumë ta që i kinë në rrjetet sociale. A më lypin ma shumë për kushtim këto, se sigurisht ka punë ma të madhe, ma detaje, ma... Po normal që punën kërkuhet edhe me to, po unë karjerën ti me kumis me motive kontare, atë... Qefin matë madhe kia? Qefin matë madhe kam aty, por klient kërkojnë edhe diçka më artistike, për shumë në pasqyre ose këto dekore që kanë punune me dorë. Domje që i bojnë lokale? Normal, i punojnë disa dekore që ka punune me pundore që kanë shënë edhe që ka punune pa cëncej, dhe më tho. Edhe kam mjaft kërkesa, po për kushtim dojnë në këto pun të hëranjëve, sepse këto dojnë nuk banë me punu qysh të munësh këto. Taman duhet me dhe maksimumin për me dalë diçka mirë. Nuk e di, a është dikush tjetër në familje që e ke trashëgua, po ka qene jo dhe kjo prej fillimet je i pare që e ke njësës? A është dikush tjetër? Këtë lojtartit është vetëmi që e kom njësë në familje dhe më i me thonë në Kosovë, po kam trashëgimi prej babit. Babin e kam, ba me thonë, më shumë se artesone. Prej ti edhe i kom morë hapat e parë dhe këtu e kom pas fakultetet, profesore, gjithë shka babën tem. Po ka qenë me një kohë që s'ka mujt me profesuat zanatë, se me promovu. Nuk ka pas media atëherë edhe kam betë jo njoftur, si onë. Po mjafti njoftur, po publikisht këtu në për media nuk është prezent. A jetë të punu për momentin në diçka dhe cëllat i ki kërkesat e fundit nështë ta që njerëzit kanë doshë, po e shumë Shqiponja në atje, Gjergj Kastrioti, Skënderbeu, Muj Krasnici, në shumë tjerë. Po kryesisht punoj për dëshmur, kryesisht për herënj, kam porosia, po tash jam angazhuar dhe në dekore, do më thonë, materiale qysh për shumë mropa, pasqyre dekorative, motive trungi familjar, dhe më thonë, edhe e pasqyre mbrapa që përshijet, aja kam u vendosë pasqyre mbrapa, jam në procedur në finale, jam, dhe më thonë, punoj edhe punime tjera, dekorative. E pash edhe këtë shigjetën, po... Po, një harkë e kemi. Harkë. E kemi një harkë, punoj me harqët. A është harkë këtu, a? Po e marron e nështë ta nuk... Ka dhe kësi kërkes, ha? Këtë e ka punu babi, e? A këtë e ka punu babi? Kësë një bashkë, po. Okej. Kjo punë dure, ka kërkese për suvenire, ma shumë. Dhe jo është mjaftunikë nga një dure. Interesant edhe kjo, dhe me thonë, edhe kjo një punimi dures, komplet... Dure metal. Edhe metali punu prej... Po, këtë është i përgatit, dhe me thonë, me punë dure. Shumë interesant. E di që sëtë kena me punu diçka për emisionin të cilën vese e ke botë të gatë shumë paka shumë. Po, dëmë kjo përkushtim edhe shumë mund dhejtë vinjet dhe këtë gjendje. Këtë merë ku ma shumë? Këtu banë... Sot ka morë ku dhejtë gjendje? Po, 3 orë dhejtë këtë gjendje, duhet më bo matjet, shkronje dhe me thonë logo. Ku e mure logon për më interesën? Logon, ka laj, është emision me fomë edhe e gjithë. Perfekt. Nuk e di, nështë ta ke mujtë me po që une ka marak mishti hunë profesionet shumë ta.
Ndërku që punën, kisha dorë pak me ma mësu këtë arpunë, nuk ta marë punën. Muna mu lëndu, a? Po, normal, normal. Mirë, nuk dyshej që kemë më dimu, se profesionist jetë e kështu që nuk e kam problemin edhe nuk po frigona që lënduna. A je lënduhet shpesh kështut? Jo, fillim më shumë, tash vetëm kur kam diqka për gutë, po moj më lëndu. Okej, okay. Mësërdu që e ke punu edhe këtë tavolinën të po. Okej. Okay. Kjo është vese sa me punu, do më hama ma... Ma mirë, ma kom... Po, komoditet me pasën punë. Kjo dalt, me ke dalt shumicën e punëve kreti i baj. Okej. Okay. Kam shumë dhe dalta, po kjo është më kam përshtot edhe me këto... Do më thonë këto e kam legjit. Që kjo është shuk i ma ingusht i punës tone. Po, ma ingusht edhe kjo kreti kitartë që kjo dalt e pën. Cëllën e kam elon dhe souvenir, shëto, kur do... që dhe tjetë kjo, dhe tjetë një punë. Por nën... Jo, nëse të... Opa, se... So problem, a pishe... Nuk ko problem, nuk ko problem. Hadim... Poshtë të cire në ngusht... Okej, okay, jo. Po në lëvizi shumë. Nuk ko problem. Unë përdu me të po fillim e shtyshe bënë. Tani mu ma lenë vesh një pjesë dvogël, sa mos me prishë se... Te suja. Ani, ku e kam akalaj, dikonë që mos me prishë se përdu me pas kujtim këto. Shpesha për të vika dhe forcë, edhe sigurisht edhe teknika dhe kujdesi force, që mos me lëndu, ose mos me prishe. Forcë shumë pak dënë, po dënë precizitet, shumë që milimetrat janë të mdoja dhe mdoja dhe mund është me prish gjithë këtë punë që ake që kom punu 2-3 orë. Me ne gërvishje të vogëllë. Nuk thejet mrapa? Jo, është shumë e kiqe që nuk është laps, do më thonë me mishu gumë edhe me fshinë, po është shumë problem. Edhe mo nuk thejet atë gjendje. Në fillim sigurisht ke pos pak dhe sa e ke marrë dorën problem. Po, a? Shumë problem kom pos, po kur ta dush një pun e arrit gjithë shka qëllimin dhe më thonë. Vesh vullneti me kojnë mirë. Dalë tanë shumë e mlet, dhe më hodur me pas kujdes se kollaj shkën të rejtë si dinti. A i dënduhi shpesh? Po, në fillim po, tash jo, nuk e kam tash problem, punoj shumë akalaj se e kom përbesu për punë që 4 vite, kam. Këtë materialin ku e merë, a ki probleme gjitha ju? Jo, materiali është një materiali cilë punohet për ambientet mbranqshme, të vahon për kuzhina, për gjinët të mbranqshme, mobilje të mbranqshme. Gjinët në përdepu që ka janë për përpurinim të drunit, dhe më thonë frezaj në furnizona më shumë. Nuk është problem materialin, edhe ka ngjyrat lloj-llojshme. Shfarë... Shfarë ka të kërkesa? Po, për ngjyrë, ka ngjyrat lloj-llojshme. Është i shtrejtës? E kushtet Kosovës është i shtrejt, nuk është... ku me ditë sa i shtrejt, por është shkon... me të sobë, do me thonë që të varë qëfar dimenzione, qëfar trasije... We'll be right back.
rani për mu, ha? Pak më provu vetëm, nuk e di, nuk kom e guxu me shku komplet, për di me bo ketë cënë zë... Po thua, mos për prishë, bre, se di. Po tut në me prishë, për të punim, se për kam qartë në studio me marë, me një ndërgua dhe më rëmë, se garam për një përsy. Po, se do qovë dhe më dhejë për mikrofonin, e për një sionë, qysh e mojshë, Jo, dolta, aja mohet me dy durët, vetëm mës me dalë për i visë, me ka sa më precis, ti mund shodhe me një durë. Se në në temi? Po me dalë. Më më rëzënatë. E, po do të ka forzë, dhe. Po, po. Dënë precizitet, nuk është puna forës, që ka është precizitet. Po bre, të vërej që pas ka një farë teknike kësë nuk pomëshit që të halal një amarë. Jo, jo. Dure, po duj ka punë. Po në përshkëtit kje pjesë atrosh që nuk o preku. Ku ka vapsirë të anë të pje e regullën, vjeshtë për e regullën. Nuk kam dëshim të të që e prish. Lënë të veqa, po. Po nësi gazetarë që... Nësi gazetarë... Nuk është shumë shtirë, mes me foshë, me bolatë. Po pjesa, kërë poshën e ty e punu, më dëke shumë më kalaj. Tash kërë ka pak të ndorë, të vrej se... Ska ka dhe bashkë kalaj. Normal, në kur qënë televizarë, ty duke në shumë thjeshtë të foshë. Po kështu të në punë. Dëne, ka dhe kemi farë strategjie një farë. Dhe që ka t'u gabu, su një qështë? Jo, t'a marrë puna. Shumë mirë. Po t'u që ja marrë dorën? Po. Mas nja 30 herë. Mas sa herë ja ke marrë dorën t'a marrë qështë? Jo, t'a marrë kur shmira se njëri sa punën gabën në gjithë. Po që ka 3 vite që e punën e këtë zanotë, po është bëja gjezësh. Dojnë për kështë. Dojnë edhe t'lua dhe... Më pje dhe dorën. E më zonë edhe mikrofonin këtë. Kur të ushë mbrojnë a profesionet e koma letë kështë. Po të kështë të bërë. E të provuën bebejt. Tu të shumë... stahu për këtë punën. Shumë mirë, bravo. Dhe i tash mirë. Shumë mirë. Po provuën edhe pak. Dhe... Sot ushë. Pa nevoj të e këtu që drejt me shkutit e kinezë ka me ma shliru dorën se janë izli me mu pi dora. Ja, të po di që ma mirë në alës jam ko. Po, a? Jo. Ani, a të nënë hecë kështët kur të punën a jo? Po, shumë. Për në me? Po. Se ka nevoj, a visha se pas ka lezetë, në unë për janë izli me këtu një kohë, dhe të se më shkëm fazoni. Ani, moj gozovo, mua moj buguroshe, Ani rëthëm rëthë, ani gjoshëm gjoshë. Për që ka zonë? Zonë po, po isha dhe s'ta ku prishtë. Jo, zonë. A përshet kënina ona u dhej fërtë se përdu në më s'pe prishtë. Më s'pe dhe, ka du shka zonë. Tani alo mi është të dëvërtet këtë farë pune. Fillem që shtemë kohë, më zinë që i ku. Po thu që ka më si më përmisu vesare, ha? Shprekor, ha? Ndollë të bëdime ka, që e më nënësi. A t'ja lo mi është të me vazhdu këtë tjë, se? A i ndrojnë profesionet a vetë. Ndrojnë e së të
Sakt, falenderoj shumë për këtë vepër orte që po e bëm për emisionin, po edhe për krejt ata që meritojnë mu bo, po edhe për gjitha ata klienta që vinë edhe ndonë sigurisht kënaqen bashkë me ty. Edhe falenderit që mësove pak që mja marrë dorën këti lojate. Sko përse, kënaqësia ishte imja që të punoj një logo për emisionin tuaj. Një emision mjaft i veçantë që ka vlerë edukative, si mora do më thonë që ka i motivon edhe njerës me punu. Falënderit shumë që keni gjithë kohë me ardhë, më vizitu. Kënaqësia jona, gjithmonë. Shumë falënderit, për mua ishte kënaqësi me punu këtë. Shpresoj me pas sukses dhe në vazhdimësi edhe me të prijen bara. Falënderit shumë për juve. Shumë mirë aftë tjera. Asistent, s'ki nevoj, a? Falënderit. Po që sukses. Okej, falënderit shumë. Falënderit. E, shumë mirë aftë tjera. Shumë falënderit. Shpresoj që ju bësej historie, ju bësej mirë aftë qysh edhe besarte punën, po edhe unë jam moradore, së është kesë. Një këtë dirë, herën tjetën është ta kur të bëjmë diska ma dresant, bashkëpunojmë, bëjmë hala ma mirë. Po në ku me praktiku, ku më mundu me ardhë në herë kërë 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 kërë. Edhe të shumëm që apë në adenjë. Gjësëse. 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 Gjësëse.